Më tha në gjumë një gjindi verdh, jetën jetoje që në të ri. Më tha së dyti një gjindi gjelbër, duroje jetën në pleqëri. Unë s'pata kohë që ta jetoj, prandaj mundohem që ta duroj. Poezitë e ndaluara, të shkruara në copëza letrash e gazetash, përmblidhen në titullin e pagëzuar në të gjallë të shkrimtarit Vargje dhe Përziera. Me këtë botim të ri është kujtuar pak ditë më parë shkrimtari Mitrush Kuteli në 113 vjetorin e lindjes së tij. Ky libër nuk u botua në të gjallë të tij, pasi ai nuk pranoi gërshërët e censurës. Me të bijën e shkrimtarit Atalanta Pasko do të bisedojmë sot. Si erdhi ky botim dhe pse kaq vonë? Atalanta, në këtë 113 vjetor të lindjes së babait tuaj, na bë një surprizë të bukur me Vargjet e Përziera. Pse i quhet kështu? Në fakt është titulli që i ka bërë përmbledhjes që ka bërë ai për poezitë e veta që kur ishte gjallë, do të thonë diku nga viti 1964-65. Këtë titull i kishte vënë ai vet, por redaksia i ndryshoi, i vuri titull tjetër, Balt nga kjo tokë. A i sra dakord dhe mori e tërhoqi poezia të vëllimin dhe nuk u botua sa që a i gjallë. Pse erdi ka zhvonë kë vëllim? Në të vërtet ne i botojmë vetë të gjitha gjërat e babaj dhe për çdo botim që bëjnë të gjithë na pyesim se ka zhvonë. Është një pyetje shumë normale, mirë po është një mori gjërash që ne i botojmë sipas daktiloshkrimit, jo sipas botimeve të mëparshme. Gjejmë edhe gjërat e fundit që në kohën kur u botuan, për shembull para viteve 90, nuk ishin të nuk mund të botoheshin për arsye të ndryshme, edhe artistike, edhe politike. Më në fund u bindët që ta botonit? U krijua një boshllëk kohe dhe kur fillojmë që të botojmë, ne fillojmë tre. Fillojmë tre, pastaj njëri se çfarë ndodh, domethënë njëri bën përpara, ec mundet të dalin dhe të tre njëri mbas tjetrit, po mund dali vetëm një si ky kësaj radhe. Çfarë përmban ky vëllim i Vargjeve të Përziera? Kë përmban në fakt të gjitha vargjet që ne dimë që ka shkruar babai, do të thonë duke filluar që nga botimet e para, por botimet e para duke përjashtuar disa fletore që ishin më shumë më vjesha fëminie, ato janë botuar tek përmbledhja e shpipë botuse në Ajnë Frashëri, dhe janë që të gjitha sidomos të fundit, qarë kemi gjetur në cepa gazetash, në fletore, në gjitha dhe përmban të gjitha gjëra duke përfshirë poemin kosovar që para 90-s nuk u botua asnjëherë e të tjera. Çfarë veçante ka stili të shkruarit i të bërit letërsit babait tuaj? Ju e keni vënë re këtë edhe në një intervistë që pata lexuar disa ditë më parë. Tani stili i babait në fakt duhet të them për stilin në këtë libër. Në këtë libër janë të gjitha stilet sipas vrulleve që ka pasur shpirti i tij. Do të thënë është vrulli poetik i qëndresës tek poemi kosovar. Është vrulli i trishtimit tek poemi Shëndaumit që vjen mbas djegjes të shtëpisë po gradecit dhe vrasjes të babait të tij. Dhe janë pastaj ato të filozofisë të jetës, vdekjes, gjithësisë, perëndisë, vrullet e fundit që janë në titullin Vargjet Pambaruare ose Ankthe dhe Vegime. Në fakt, kur e kujtoj Mitrush Kuntelin, nuk mund të sjell ndërmend ndryshe vetëm prej tregimeve të moçme shqiptare me cilat janë rritur unë, ndoshta edhe brezi ime më përpara se këto. Pse janë aq të kërkuara, aq shumë të lexuara tregimet e moçme shqiptare? Në të vërtet ne i kemi ribotuar disa herë dhe sa herë i kemi ribotuar kur kemi të dashur të korrigjojmë në një gabim ose në një gjë, ose kur kemi gjetur në një shënim të vogël për në një trajt gramatikore,
gjithnjë habitemi është bërë me shumë, shumë, shumë dashuri. Do me thënë, në fakt ai libër na jep knajsin më të mave edhe në përpanajire. Se ka njerës që vinë e prekin, si kur prekin një libër të shenjtë, edhe thonë, e kam, por jam rritur me këtë, po e marë për një dhuratë. Do të thonë, ai libër ka shumë, shumë dashuri brenda, dashuri për gjuhën, dashuri për elementin shqiptar, shqiptarinë, veri, jugë, arbresh, dashuria nuk trahton as njëherë. Atalanta e babai juaj, Mitrush Kuteli, është një nga themeltarët e prozës moderne shqiptare dhe një nga penat e forta të mendimit kritik. Unë jam shumë e lumtur, por edhe çdo lexues shqiptar që ju vendoset ta risillni sërish atë me vargjet e përzierë. Shumë faleminderit që bëni këtë vlerësim.